Tani do t'i kushtojmë pak vëmendje ditëve të shqiptarit në Gjakov. Nga data 25 deri në 28 korrik dhe nga data 1 deri në 4 gusht, Gjakova do të kthehet në skenë të hapur arti. Gjatë këtyre ditëve në Gjakov ju pret muzika cilësore, poezite për zgjedhura, ushime tradicionale, film nga regjisor shqiptar dhe shumë aktivitete të tjera. 15 koncerte dhe shumë folës në ambjente të ndryshme të qytetit. Detajet na i sjell në lidhje të drejtë për drejtë pedagogu Ermal Hasimja. Zotja Hasimja, ju përshëndes. Përshëndetje dhe juve. Faleminderit. Fillimisht, si janë konceptuar këto ditë feste në Gjakov? Është konceptuar si një lloj festivali, mund të themi, po vetëm mbetemi te ajo terrenie festivali tek festa. Kështu që është praktikisht i gjithë qyteti në fest, sidomos ajo zona tradicionale dhe e vjetër Gjakovit, qarshia, pavarësisht se përfshihet edhe elemente të tjera si parku apo hipodromia, por është menduar që ajo zonë të jetë e ndezur në një farë mënyrë dhe aktive në çdo moment. Ajo që është e përbashkët për gjithë aktivitetet që ju përmendëm më parë, është elementi i shqiptaricitetit, po ta themi kështu. Do të thënë, të gjithë komponentë, të gjithë përbërësit që ju përmendëm janë shqip, ka muzikë shqip, janë kuzhina tradicionale e Gjakovës, kryesisht patjetër, Gjakova ka një kuzhinë vetëm, me karakteristikat e veta, janë është kinematografia patjetër, dhe plot elementë të tjerë pastaj. Do të thënë, Gjakova këto ditë është plot, po ju them vetëm një detaj interesant, po e diskutonim me disa nga kolegët organizatorë, fakt, të Gjakovës, që të të futen në booking sot, do gjeni vetëm një hotel që ka një dy dhomat lira, në duke se pjesa të tjetër është komplete rezervuar, ka vetëm disa pastaj apartamente banesa që mbeten në Airbnb, por kjo praktikisht i ka shtyrë organizatorët që të i kërkojnë dhe banorëve Gjakovës qytetarëve që të hapë. Kemi një shkëputje të shkurtër me zotin Hasime, po thoshte që duke pasur kaq shumë të interesuar për ditët e shqiptarit në Gjakov, janë detyruar që kështu t'i kërkojnë miqësisht edhe gjakovarëve që të hapin dyert e shtëpive të tyre në mënyrë që të presin vizitorët e shumë të interesuar për këtë ditë festa, apo jo zoti Hasim, jam dëgjuat? Po, pikërisht, kjo është ideja. Aq më tepër që është një qytet shumë mikpritës, është një qytet ku njerëzit janë shumë të dashur dhe kjo është një mënyrë tjetër kulturën dhe traditën e Gjakovës. Si është bërë për zgjedhja aktiviteteve apo artistët që do të performojnë? Patjetër që baza është shqipja. Ata do flasin shqip në të gjitha format e artit të tyre. Por si janë përzgjedhur ata? Kemi pak vështirësi me zotin Hasimja për të... Fakti janë... Po, tani ju dëgjojmë, zotin Hasimja. Po, në fakti është ka qenë kriteri i të gjeturit asë qëfar është më e mirë në... Kë ka qenë kriteri kryesor. Elementi kryesor. Pastaj se cili aty brenda organizatorve ka dhe në kontributin e vetë për ftuar njerëzit që nje dhe që mendojnë që ta përfaqësoni më mirë kulturën dhe artin shqiptar në përgjithësi. E thënë shkurt, në fakt, Gjakova është praktikisht qyteti më shqiptar në gjithë Shqiptari. Dhe ky ka qenë dhe synimi organizatorve që këtë shqiptarësi ta shfaqin në gjithë format e ndryshme dhe përmes muzikës bashkohore dhe përmes asaj tradicionale, gatimit të gjitha aktiviteteve të tjera.